Më në vëmendje. Asnjë, asnjë. Kësaj shtëpie nuk i duhen ata njerëz që e para e punës e hajnë bukën kot. Kanë ardhur këtu vetëm për vakanca. Po, e para. E dyta, ata njerëz që kanë hyrë me një qëllim dhe po përdorin ja 600 qëllime të tjera, duke ndruar fytyrën, maskën dhe bëjnë pabesi kundra atyre që deri në këtë moment i kishin në krah. Po. Dhe në krah me sinqeritet dhe me pastërti. Dhe këtë ose duhet t'ia thuash në sy atij lojtari ose thik mas shpine. A je ti gatshëm, mirë, t'japësh publikut disa, sepse është momenti mirë. A je ti gatshëm t'japësh publikut disa emra për të cilët ti pretendon që janë lojtar jo të denjë për këtë lojë dhe duhen larguar? Patjetër, Dhe nëse po, do të publiku e ka parë, publiku e ka parë që janë disa njerëz këtu në këtë shtëpi. Mirë, mirë, Duroj, një sekondë. Se nuk kemi shumë kohë Po të s'ka problem. bëjmë Ai do vetëm emra, do fitim Po, përgjigje, vetëm emrin. emra. Po, Greta, 1, Shëndriti 2. Është ai Mateo që ka ardhur vetëm Mirë që Gretën edhe Mateon pas ka pas ku mi analizu që janë kanë ardhur për kot, që unë nuk menoj njëjtë. Unë menoj që Greta është harxhu, por nuk menoj që Mateo është kot aty edhe ka hanë buk kot. Po Shëndriti kur e analizove mërë burr, sa kollaj ka pru Shëndriti me qitë në kat, oh Allah, qysh, a di sa shumë ja ka marrë frikën Shëndritit mirë, nuk i di një lojtar që pretendon që është alfa në shtëpi, një 300 momente vetë sot i ka kriju sherri Shëndritit. E çuditshme, e çuditshme. Për në është bravo Shëndrit se e ki bu qitë njeri me fol me vetë vete.